Pak orë para ceremonisë së inaugurimit të sheshit Skënderbej, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, krijoi inspektimin e fundit. Velia ftoi qytetarë që të bëhen pjesë e festimeve që do të kurorëzojnë punën 10 mujore. Pasi kanë mbaruar gjitha punimet e dorës fundit, pasi kemi bërë gjithë testimet të ndriçimit, pasi është bërë pastrimi, pasi janë bërë provat me të gjithë artistët që mjeshtrin i madh Pali Kuki ka sjellë nga të gjitha trevat shqiptare, ne jemi gati që sot ndark në orën 7:30 pasdites mirëpresim mira qytetarë Tiranës edhe të gjithë Shqipërisë, edhe shqiptarë që jetojnë jashtë vendit apo dhe turistë që të jemi në hapjen e sheshit historik, sheshit amb shqiptarëve, sheshit Skënderbej. Kemi marrë të gjitha masat për të pasur një prezantim në skenë që i shkon prezantimit në shesh, ashtu siç kemi bimësi dhe pllaka nga gjithë Shqipëria, ashtu dhe në skenë do të kemi kostume nga gjithë Shqipëria, këngë dhe valle nga gjithë Shqipëria që çdo qytetar edhe çdo shqiptar të ndihet i përfaqësuar në skenën e hapjes së sheshit Skënderbej. Regjizori i njohur Pali Kuke deklaroi se qytetarët nuk do të zhgënjejnë nga performanca e artistëve. Vjen një çast vërtet që drejtërimet e festës janë në prag të derës. Sofra është shtruar. Imazhi nga ngarkesa emocionale e detyrës që morë përsipër ishte e jashtëzakonshme, shpresojmë të do të përgjigjemi me një tryez shumë të bukur, në gjithë përfshirëse të gjitha vlerave të mëdha të trevave më të bukura të Shqipërisë, ashtu sikur se u ndërtua sheshi. Ceremonia është menduar të jetë në formën e një feste ku nuk do të mungojnë simbolikat kombëtare dhe ato të trevave të ndryshme shqiptare, ndërsa sheshi Skënderbej do kthehet në një skenë për të gjithë folkun shqiptar.